Debati se kush e fiton zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka mbërritur edhe në rrugët e kryeqytetit shqiptar. Të pyetur nga gazetarja Kamela Liko për emisionin Lajthaj, qytetarët kanë dhënë preferencat e tyre. Për disa prej tyre, presidenti aktual Donald Trump meriton edhe një mandat të dytë. Nuk mund të them çfarë më pëlqen dhe çfarë nuk më pëlqen, por ajo që mund të them është që lëvizjet e vazhdueshme dhe të kundërshtueshme nga një politik në tjetrën, nga një mandat në tjetrin, unë nuk I preferoj si person. Sa I shërben Amerikës edhe sa është në përputhje me interesat e atij kombi është një gjë që unë s'mund ta them me përgjegjësi apo me kompetencë. Jeni për rotacion, domethënë. Rotacioni unë jam të fitoj më e mira dhe më duket sigur më mirë është të drejtohet nga oponenti nga Amerika sot për sot. Më mirë të fitoj Trumpi se ka grunë më të bukur, ka I grunë të mirë, ka më të bukur, më të rejtë. Wow, edhe ajo smurë është? Edhe ajo smurë, pa da njallët se smurë e kujtetit, dy japës të jetë kujtetit, dhe këtë vizirë, me të në mdorë. Por ka edhe nga ata që mendojnë se Joe Biden është I duhuri për të qenë krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si pas asoj që dëgjojnë dhe për lajmet, a ju e ka ullur Amerikë. Kush Trumpi? Dhe, Trump. Pse? Ka ullur. Shumë keq për ati të ziut, a ju e ka mbajtur më mirë, kur ishte. Obama? Obama, e. Me gjitha të, se kush do të fitoj zgjedhjet e 3 nëntorit, në mbetet vetëm të presim.